Krishti është I vetmi, thot Zot, thot që është ringjallur. Kush nga Zotët e juj është ringjallur? Thot askush, sepse asnjë nga ata, thot, nuk është Zot. Atëherë, Allahu I lartësuar, Zoti ynë, Zoti I gjithë pejgamberëve, Zoti I Muhammedit a.s., I Jezusit a.s., I Abrahamit a.s., pra Zoti I gjithësisë, Allahu I lartësuar, është I përjetshëm dhe nuk vdes. Wa tawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamut. Allahu I lartësuar thot në Kur'an, dhe mbështetju të gjithë jetshmit I cili nuk vdes. Kështu që Allahu I lartësuar nuk vdes. Krijesat janë ato që vdesin. Ka ndruar jetë Abrahami, Ibrahimi a.s., ka ndruar jetë Muhammedi a.s., ka ndruar jetë shumë njerëz. Edhe Jezusi, Isai a.s., do të ndroj jetë në kohën e fundit. Tashmë Jezusi është lart në qiell, siç tregon Zoti I gjithësisë, por Jezusi nuk ka vdekur dhe Jezusi do të zbresë, pra Isai a.s. do të zbresë në tokë dhe në tokë do të ndroj jetë. Më pas, gjitha krijesat do të ringjallen, do të dalin para Allahut të lartësuar dhe normal profetët e Zotit gjithësisë do të jenë në xhenet dhe pasuesit e tyre, pra ata që I kanë besuar vërtet, ashtu pra siç ata kanë qenë, robët e Allahut dhe dërgumt të Tij, do të jenë me ta në xhenet.